Teksa çmimi i naftës po vion të ulet në tregjet ndërkombëtare pas nënshkrimit të një marrëveshje nga Irani me 6 fuqitë mëdha, në vendin tonë zbritja nuk ndihet fare. Gjatë 6 muajve të parë të këtij viti në Shqipëri çmimi i naftës ka pësuar 2 rritje. Në janar shkoi afro 190 lekë për litër dhe këtë muaj çmimi i naftës po shkon podrejt kësaj vlere dhe aktualisht është 187 lekë për litër. Qytetarët theksojnë se kanë të pamundur të përdorin vazhdimisht makinat private dhe i kanë kufizuar lëvizjet duke përdorur makinat vetëm kur kanë punë. Qa fëll për naftën, me zërin atë e majtë, jërë zëgonisht keq naftët, ashtë shumë e lartë. Kur s'kini para asia bërënë? Qa të bëjmë dërim shpi, ku të shkojmë? Se me... e mbyu makinë? E mbyu. Kur s'kini mundësi të blimë, mundohemi me mjetet e transportit urban. Lëvizën vetëm sa për halët tona, sa për kërë punët e familjes. Disa qytetarë shprehen të zhgënjur nga shteti, i cili sipas tyre nuk zbaton asnjë politikë për të ulur çmimin e naftës, në një kohë kur dhe në shtetin qin Kosovë çmimi është disa herë më ulët. Edhe në Kosovë, që Kosova naftën e merr në Shqipëri, edhe është shumë më ulët se sa këtu. Një apel për shtetin që ta kontrollojë. Që shteti nuk është tani marrë unë parë. Të rriten rrogat sa më shumë dhe të ulet naftën. Ky është apeli vet. Me zosin nxjerrim sop në bukës derisa jam detyruar edhe kemi qasë si fëmijë. Çmimi i rekordit i naftës aktualisht në vendin tonë ka shkuar në të njëjtat nivele sa i benzinës.